Thesim elektritare. E po hemo burr pse bën kshu, njerëz jemi, do jetojmë, qa do bëjmë? Ashtu, ë? Ja dhe vekin qito. Po gjithë ka qarxojnë. Mos i shumë ndezur kur ti e mu në shpi, more vesh. Ui, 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 qakolaqe kë. Mut, muti. Ue, po na e bërë ersir fare, ola, nuk do andot konfleksa, qa bën kshu? Ja pëngjeria, sa koka jote. Po shko e vrejnë tërë, ola, nuk ka drit, qa nuk qikojnë. E pa kur pësh ata letë të ndezë, bëjmë më të madhe. Të gre që grillën unë pa. Mue cingore, salami mutit. Shiko si e shkoa, do bjeri shi. Do t'ko panisë. O, po nuk shikojmë asit. Ule grillën se na përgjom bota. O, zoti mafë. More me shkatrove femirin. Alo, sheja, qyshu dit? Jam një klienti mërzitur shumë, ka ardhur 500.000 leka fatura, e drita. Zotri, ne jemi për defektet në rjetë, telefono numërin tjetër, të lutem. Po këtu një numër ka. Zotri, duhet të shkoni te pika B afër te OSHE-s, të paguani të gjithë faturat, pastaj mund të ankoheni. Qarë të bëj unë mëjtë, të pagoj unë 500.000 leka? Kjo është e vetë një mënyrë, zotri, ndryshe shkoni në burg. Qi do fuzesh në burg ti moj, Sharabaj e mutin? Më nje mua kush jam apo jo? Nuk ju njo, zotri. Unë jam Shaban Tërfili, ish kapteri topave. Pjet për mua vërdal. Moj, po jo polici të bjeshti, po edhe ushtrin. Unë do uatë gjithve me dhëm. Me u këtë, me oshe, me qke, me keme, fare me fis. Do u vë benzinën e do uatë cigarin. Se më thonë Shaban Tërfili mua. O, alo. Poliantroza. Oh, pleqeri. Alo, se është gjyshi. Ikë me këto. Vje shumë kejsë zonë. Mut, bir, muti, se ti na futin këto me se lera. Po, dhe i paguajmë, po. Na, po. Dakord, më kalo drejtorin. Drejtorin. Alo, drejtor. Ate, drejtori, po fletë. Bjere tu. Po, shtati. Bjere se ja u disë unë ati qëmë birqeni. O, drejtor, ma zënë shmetor. Eshtë televizori drejtori. O mama, po ajte më mirë se nuk duroj do të mbaruan pushime ti ku gushti duat këthem në Tiranë. He, mut, ja, do të vesh në Tiranë. Nuk duroj do të me moj. Do të vesh në Tiranë, bitha jote. Të vën e shtapë me asha, shandea. Ka qmendur gjyshi, ka qmendur fare. Gjyshi dhe jëkshi topin juve, gjitha ini. Sot si që dini, që të gjithë është 28 në ndorë. Por ne që jemi me pesen e festojmë 29-ën. Kështu na ka thënë partia. Babos, tashi nuk i pëlqen kjo gjë. Edhe krijohen konflikte, debate. Po, sot do ballafaqohemi. Salam, bëra një kukollan të madh në banjo pas po e thidh vëcëja. Hajde shtyje çik me këmbë. E të keqen, të lutem, hajde. What the fuck? Zoti Babo. Lepe, zoti Salami Mutit. Kam një urim për ty. Gëzuar datën 29 nëntore. Më mbash me dorë. Si pëlqen fare, si pëlqen. Po normal që s'më pëlqen. Po pse, o zotri, data e saktë është 29, jo 28. Po mire, thash. Është 28 nëntore. Një mije në që në dyve. Po me këto numra tani bënë si financier, babua, pritore. Kur të ka iku Gjermani fundit? Kur i s'ka doj vizda. Po qa thua, ore? Një qes, ma fundot e këto data, mbua. Fest është 28 në ndori, jo është 90. Ko feston se është nesër? Është sot ke qenë, babua. Po ki, ore. Dore, e di unë se feston soti, se jeme për dërë. Le këto s'ka të bëjt. E gjithë e din që jeme për dërë, zire që i këta duajin e lullit, jako. I kate, i këtë thash. Shështë mos e ti qarë do të bëja për jo. S'ka shtë duhet ty të duajim, shiko të duajin të tëmti. Ere se na të rende. Ka dali për për të shumë. I këtu tje. E tisha. Pa për qërdo. Qa për thoje? Ure. Do flasim apo do vdesim ne? Mësë më nxirë mua të thikën, gjove? E po më mgri nervat mua. Po qa unë the më është 29 aty shtë mbushe dhe mendja allat ashi. Bënë si kur i ditë gjitha. Po e ke gabi më miku im. Unë e kam parë në internet, more. Unë kam qenë aty prezent. Ja zëbe. Zëbe koftime. Isha aty krati Ismaili dhe i thashoj Ismail opthaj. O... Gri flamurin urgent i thash, tani! E, më vjem keq, babo, po këto gënjeshtrat nuk i haun. Ti duke shqen fityr, ore, zëtri, shi si kesh, shi, shiko. E, kuptoj. I kore, i shiko në dokumentare, duke të sikur i ke bërë vetë. E, kam uci, kam uci. O, babo,
qa kam unë për ti. Pas, babua kja. Durata. Po që të deshe? A, si do ti, e mirë se i mbaj për vete. Hajde tu, bjeri, bjeri, bjeri. Si do ki. Bjeri ore se i dua për shaka, bjeri. I dashke, e. Qa janë? Janë këshu robe o babo. Ndresa, fanela. E. Kuj bleve këto? Këto ti ka nisur fansat e ngopit. Fansat e ngopit? Të ngopit, ore, fansat e faqes. E ki duart, e ki duart. Po të ti hapja o babo. Ja vetun. E mirë hapi. E, na trego qik. Ja shoj qa ka këtu të ashi. A vash mos e prish qantën se mduhet. Qa ja këtu, more? He. Ue. Ue, sa e bukur, ta gëzosh o babo. Për cilmi ish kjo? Po jore është për ty, nuk e shikon ti. Po që shky ma shë bluze, pse për këtë jam unë? Po është bluze festive, ja, o babo. Nuk ma gjeni do të mi den, jo, jo. E, ti e... Si, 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 kjo tjetra. Që shky kostum zjarë fiksi, ore? Po është kostum, ua, baba gjyshi, o he? Babo. Po ju, ore, me mua talë një bëthën. Qa robe shë akto që m'kini blen? Ue, na bere bolori, o babo. E, na vishe ta nise s'ka lezet, jo, jo. Na shikon qik fansat, he të kete. Nuk i vesh unë ato, nuk i vesh. Po e vesh e do të qoj për masaj dhe kinezet, tjeti. Si duash. E, sa mirë, si si tri. Shumë bukur. Bo qik serioso pur. Op, kape. Op. O zoti math, në ftyr më qelbe. Bo, bo, shumë erë dhe rëndhika. O, bo, bo, më djegin që qa bere ashtu. E, kape dhe një, op. Ua, i kore ndro. Ja ke djam. Hajde, ta njëti përgjigjemi fansave që nga ka shkruajtur. Qa për nash dumo? E me dali në jarë nga që nuk kanë dhëmët. Pra ndaja, ja. Mirë, mirë, bolë të nash mife. Eu! Eu, o nëse! Fike fjesë se jam laj, fike të temë! Mua vi për këto lojra vore dërdi veni mutit. Na të ma shtopi të ma shë. O babo, a fash, qa për në rrisë, jemi live, qa për në vash. Po i këna rrisë, qa rrisë këni këto komende këshu. Unë jam e diabet, se atur të fare. E bëj, fala sëri. Si, si, dhoro, fare. Vetë birma një mua këtu. Se qa do i bësh. E mos me thë që isha ban tërvili, pos ja futa dy akëm në ikpus. Babo, bëj kujdes se është si enverja i të fut në burg, e diti. E, e, vërtet e sharova, po ma bitha vetë mua s'ka bajaj. Kam respekt. Qupe kuja është kjo? Që të bësh fëmi, nuk duhet vetë të martohesh keqe babua, jo, duhet të të punoj palamani. Imi kako që ka mbyllat kapitull. Teatri. Kër kam qeni i ri, kam patur pasion të bënesha model, të spiloja. E, di që duke qikëshu si gjë pederaste, po që unë e kam fatë qef. Kam qenë dhe qikë me i bukur atere me thënë drejtë. Po, i ke qa i bukur ke qenë tja marë. Kam qenë! Po gruaja, aje ka dhe vetë përgjigje, në se kuptoj pse ma bëk të pjëti. Apo mos më numore. E njësha këtu të slimësi. Mos do një tjepni në i pompu pas babua. Me zalihun, dit për dit flasëm. Po iko, ku ke folti? Telefon. Po, po. E, pushom om këtë shto. E, për qa flisni ju? Flasim për pushtet. Ore, kush jesh këshu, i gjon? A, pas ke ngellur, tha të të keqe babua. Ore, po ti zgje një jetë zgjithë shalë, pasaja kërko për më shumë. Mos u bëta ma qarë se po vazhdove këshu, një mut ke përgjetur. Ika u se filloj pitaj. Qa që pajthimi këtu e shiterisht dhe kishim vën bas që po të umbiste Interi do qethe kokën zero. Wow, qfar që dje Interi humbi dhe kë... Do qethe të ashtë. Sos që është ty, po dhe do qethe të ashtë.
Au, që repartimi gramozit. Pa, po, po, që anë këmë duket? Wow, se po bëjmë shaka ore. Hajt, bismila. Jepi, pa, po. Ja. Ue. Me shëndet. Ore, pas ke dorti. Si, si, sa drejt. Uuuuk. Edhe një rrëp tjetër, ja me shëndet. Ashtu, si fush aviacioni. Uuuuk. Shëndetet të mira. E ke qarë, e ke qarë. Ashtu të bëj si pëllumë, ore, fajtim. Pëllumë. Po, babo, sa shumë ndryshoj, e? Tjetër njeri komplet. Që e kokën fajtim, dale? U bë si vendër. Si duke. Prap i shëmtuari. Po, babo, jepi qikë si se da manë, jepi qikë si se. Vëri qikë. Vej, vej. Po, përqaj do. Dale, babo, si të njënë që që fajtimi tani? Ue, si karë me syze, fiks. Ore, si të një original. Iqi, iqi, iqi në cofer. Op, karë pa syze. Op, karë me syze. Fiks. O të që fajtimi. Po, si të fajtimi vëndja salami mutit. Aqë me ke këputër kokën mua. Pritë marin një këshu plan detaj. Kuj lam të shi? Te qethja. Te barsetat, po. Vazhdoj me barsetat. Tani kujdes më më lëvizet të ikën vesh i tak-fak. O babo, si me nerva më duket kjo gjagjipajtimi mua. E gjagjipajtim? E? U mërzite? O gjagjipajtim? U bë pishman më duket. Qërë thua? E, o duket si kur zdo me. A i vetëm tjetë bërë të këtej bastin. Jo, Shaban, vazhdo tani, vazhdo. Amor, babo, si ma hasi se babin të parku. I mirë, duket, i mirë shumë. Si ku jemi, ja jemi këtu të parku të diga. Babu a ka porositur mish të huaj në kshko. Pusho, ta, pusho. I but. Ultra. He, si esho, babo? Të shkri në goj, mos paqa ty. Goja lengo, babo. Dëm jap qik mua. Ne, ne, meri këto. Ore, mjep qik mua, po. Si, si, be. Hajde, jazi. E, qa mishëre. Bo, lori se na shofi njerëzit mos peske na këshu, bo. Blasi trapi. Na provoje të idhesh edhe ti, pupti. Ultra, ultra. U pak tua se s'dua ta prish dieten. Mero, ben. Ta përgja is. He, qështë duke? E, mirësht. Po sa bera unë oferte në baru antera. Ure. Me që fleto? Me shau. Kusho? Jam bërë këta të panafonit. Kjo ish në nënvrime. Bëra 25.000 lek oferte mbaroj interneti. 30 giga për një dit. Jo po ke lënë tregën hapur, kot. Po mërzit, po mërzit, hajme papur. Basi edhe kam lënëre. Po po e ke lënë që mund do? Nuk flit edhe ashtu. Se klienti fundit ka të drejt, gjithmon. Po më shkërdhjef. Në rogë, se kisha imaginuar kur që do të akoja babon zevzet e mutin salam. Salam i mutit, më falë, se nga të vërë. Nga të kemi? Nga Levan Kode. O, respekt e Levani. Po je martuare, fjuare, beqare. Jam e martuare me fmi. Të troj buri. Këtu është buri. Trosh, ba. Respekte, respekte, ju ndjekin, ju ndjekin. Hajde këtu se ngulova. Ste la fama real, more babo, sa shumë të tash ka fansat. Qe mos për duar, ore? E, u gjisa, qe këtu, o. Qa po bere, babo? O, që ka video më duket. E, 5.000 lek. Sala privaturën zonjës. Ja, miqë, shikoni si degradon individi. Ju merë leket fansave për foto edhe për fundon aty pi bira. Ja, mos jep me, orej, mos jep me, se u bët ap. Hajde, o, babo, hajde se do i pin të varka. Ha, mos shaban tërfili që të mori rote historis. Hajde se u erdo, ikim. Ku do vem jo? Në shpijore. Por, nësa erdo, qartua. Musa bleva rakine, dale, dale, e shpejt, akoma. Po, ku mbaron do njerë? Po, da ta pim të mora e zën ngryk. Tjep sa gjetona une, e, iki pja kalit. Po, nuk ja hipi dotore, me dhe mi kofshet. E, po nuk i ki unashi, unashi do shtrojë, tu. Miro, babo, po shishe fundit së të presë me unë, do i ki vetër. Nisë i të mund. Ta degustojnë që i krakina, po... E, provoj. Gjashje gradë, rushko kërmadhi zi, prodhua në kolonjë. Po, qa thua jo shraki gosë dhe bërnë kotë si analistën. E, pas ka zjevë dyerë, ore. Po, po. Qovë shpek, putë, putëi. Qovë tule, zonja. Ke respekt për krata, po s'ke respekt fare. Që dhe të pusë një dhe bokë, ting-ting. Ure, pësova aksident. Fjeva kemë në tre vende.
E bu ti pasaja e meriton foto falas me bua. Vale. E uniza na, na na ben një foto këtu. Hajde shpe. Na mire, shkrepe. Ja, që. E, mos arot futesh Free Fire pastaj. U, salami muti qabën. O, qkemi. Mirë. Eu, jo se është reklam po për koktët gjithve të gani u gjeni lotrat më të mira. Bjera që këtu gani, ja, si, si kështë është kjo kukumjaçka, lesh 100%. A, ty më libizni. Ore, se me qori e tove, mos e për me zeu, për ti s'bajgojen hapë. Shkrepe, but, buti. Mire, shkrepa, jak më, 5.000 lek. Na ju mizat noj. Po bëjnë e në tjetër, bë. 10.000 lek. Pusho, opa, po. Qa pëndosë? Pa bëj njerë, bë. Donaldo, ti që ke more? Po kuje, nga ke umbur? E, ja këte. Ua, pse me vërtet e një fje këtët, ju në tha se gjinjeje. Qështë në gjinjeje, unë e kam bikë. Kemi bërë ushtrin bashkë. Ure, po, qështë ke qenë? Nuse, fëmijët, biznesi. Po, miro, mirë, jo keqë, miro, mirë. Jo keqë, shumë. Po, se të qarkuan a puna të vuna të biden? E, po, futën ata të lëse i se më hoqen mua, tani. E, dhe aty, uru, qifja. Êshtë bërë keqë, Saban. Po, jo dhe aqë keqë, më mirë është. O, kum të bova. Gjuna, gjuna. E, o qa gjin Donald, të lu të bëj njërë atë. Kashkar. Miro, Donaldo, gëzojmë që je mirë. Mos keni ndoj një mishë. Ta shi u njojtë në zasi shumë. Hiktu ti. Sa për bireke. E, ti unë e ti lo za peksat. Ky kulishi bukur na e bën dhurat neve, po ne se mbajmë dot fatkeqësisht. Dhe kaq mundsi kemi. E menduam t'ia ngjecim babës, se gjuna ta lëm rrugëve. E salam vështirë se mban babë. E mban se mban, do e mbaj se m'ka djalë. E babo, babo. Ç'a bënë? Ja po sho lajmet. E ç'kemi, si ja ke kaluar ti, mire? Mire, çka? Ç'a po ashtu, do më japësh një gaç? Si, mire, mirë se na trembe me atë shikim. Tani babo neve të kemi bërë një surprizë që do të pëlqej shumë. Nuk jam tip që surprizojmë unë. Po dale more ti shikoj njërë, avash pak. Mos unë zi... fshiu ere. Fshiu se në e shpife. Ke djath këtu. Nuse hajde, hajde tregoja. Qa do më tregosh? Je gati. Qik shpejt se kam punën. Nxire pra, nxire tregoja. Urdo. Ue, që është aji? Ky është qenratëse babo, lambador, ta mora që ta bësh shok. Të rini këshu tokë të dueni. Qërë dhe balesh bua këtë? Po, babo, është joti tani problem jot. Hajde, nuse i kime. Hajde, këtu salami mutit më bëj mua të qojnë. Po, pse ore, qa ke? Qiq më bëri, Zakari mutit, bëri këshurën parket. Kue ke? Po, ti për dy pika shumë për shumë. Shko, Andeja. Po, pse, le, u bërë shi miro, babo. Hik, hik ma tutje. Si, siri. Si, më ka zë vëndi. Si, sa i bukë që. Qoj, salami mutit. Qoj, se më ka zë vëndi, ti, more, mbushi me pleshta. Qoj, nash të bëjnoj marziur, more, do t'i fus plumbi, do t'i buqe në tja. Babo. Djat, kush ko burja? E, baj vete nërë. Babo, mos pëj budalice të një man. Njësdojsh. Jo, jo, babo, lere, se marun. Do da marrë shavo t'ja apkokë. E marun lere. Mere, nëse hajdi nështë. Vashdu ku a ka shpijatë. Ik lere aty ku e qete. Kuta lere? I dhe kazat, plasi bëta. E di qa jeti, babo? Qa? Ti e thjesh një azje për mua. Miri thash. O, ma afendove rëndë shumë. Pa i dhe nështu që shduke. O, ke marrë telefon, babo? E gjitha me qmin të mirë. Shumë mirë, po ku e more? Te atomi të rrugët dursit. A, te atom kompjuters. Vajta të mirja pensionin e thash blenë cullar. Shumë mirë, ta gëzosh. E spektaklër e gomar, ka Facebook, cap. E, po ti e mësuar me Nokia me dritë, prandaj të bën përshtypje. E shplaçk, po të themore. I mirë e shobur, po bë mirë të kishe marrë ndo një me butona, se ty të dritë e nduar, do të bjerje do thyet. Qa do bësh pastaj? Ashu, ja se ta dëftoju, një sekose po me qanju. E, mirë. Qa do më tregosh? Ka beshi. Ua! Kondra ujti. Po qa bëno, babo? Si nuk bën bulza. Pse i provokon këshu, obur, do të aprishe. Qash, është këshu kundra ujtë? Ore, është kundra tërave dhe më raqë parë mbi dhe, shi zi bunon. Aha. Spango. Po unë kam hadhin e këti gjami të burë, se mu duket pak si delikat për ty. Didu,
Këm të regosh mua ti, kjo është me gjam gorile. Po miro babo se gje zakon shmesh kjo, nuk është ndojnë gje ku se di. Asi më ngre koti mua, gje zakon shmesh bëjnë gorila gjame, ja se ta të regoj undu qarë do të thot. E o babo dori do mere me ty unë. Kujtezore, salam, abu do ti. Qa për, ua, babo të ka ikur mëndja, qa bëng shumë? Ua, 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 qe po shfry këshu kjo mor, qa një bërë ti, eh? Qa bëra unë mu? Qa një shtype? Ore, përko këtë mami që i bëra gjell, ati i bje me që ki që ka mund fajn. Po kush më ndzeu, ma kush më detyroj? Me detyrove ti, salam vimutit, jo s'bën telefoni, jo s'bën gjami, ma ngre me sy ma prishe të ullari. Ua, qa bën orë më derdhe dhe dyrën? Ore, na vure zjari në la e fika, qa të pëj, do shpërthente aji. Pa dale, ta provoj njërë se mos e u dis prap. Se mu e ka si televizori me të goditur. Ua, aha, tirë në të. Po kundre që të majë, o burti e bërë fje fje, qa po thua tani, lere që kiqin, të keqin. Ure, ish mëndja, po une ka me 2 vjetë garanci këtë. E ha, po garancia është kur prishet vetë, o burti. E po se mos e din ata ku shë prishi. E, ta e të gjithë. Gri dhe brënda. Me gjithë ku t'je hodhe, ore. Jo, mos e mshkan duart, mua. Mirë, mirë. Ashtu. Po pse po e bëjmë në kovë, tani? Që mos të bëjmë pisë të ratojen. O, baba, po sikur shumë jetë po përdori, mo dha. Jo, jo. Duket shumë ty. Ure, po tani do amre, a do kruajmë dhëmët. Mirë, tjeti. Jemi gjithë ta uqë. Ore, si po e matuin ti, qa po bëndë, tani? E mas me sy unë, e kam syri preciz. Po kjo duke që lasë, burë, ku shkrifet kjo? Jepi trapani nga ty lejlathe. Ohu. Lokoqite. Hajde për e vetë më mjerë. Dale, more, se do ma lakur më. Ajde, dhe vatë më. Pjerdu. Qa bërë? Ashtu me ujzore do e ma lakë. Rize jam unë kërë njeri. Këthe e pajtim. Po si këthe, o babo, me garush dhe hive në krepa të burë, një nga një. Qe të gojën, dirë dhe tërë. O, e këthe u tërin ajtë. Po e jo vë do beremi, do bëjmë në ashta që krepa, njët math të ndajmë mes. E u, fajnë e ka mund që kërkova krepa, i ke... Dhe dhe gojën, o salami muti tani, tërsen e fare. Kjo do dali shumë e mirë edhe pyth ma bësh pos të dhash një gaqë. Pse s'do mja për shfare? Të qarë të tjavë ti po më qanë pythën mua këtë rëditëm të gërgërë. Ojky. Po pse... Pse unë u kulodha për ta bërë këtë gjë edhe unë u lodha? Po u lodhe duke folur bitha jote. Mirë, nuk flasme. Na, shtu të alën tani të piqet. Ore, do jetë bërë kjo ta retulloj njeru... Qarë bërë ka të patë të bajka dhe more, salam vimutit. Po ishtë aty? Pistit! E por dhe krepi, do hash vetë atë pjesë në ndëa. Po ku e dia unë ore që ishte kjo lopat e bajka dhe unë e pashe mora? Ta hash edhe të të dojnë mirë. E, boli fa jo tani, hajë. Kur të dojnë mutit. Nuk e dua. Bjerë këtu dhe bjerë. Asë e dhjerë sa. Vërë, sikur që ka gjithur kjo, o pajtim. Shizë është bërë si mastic. Ah, të djesh abishimit. Po qysh gjithi këshu mërë në ndojim kokë. Si keni edhur vajo të mjerë. E mos e doj ashtë i zbërnaze, po lej lafet. Si ore, jo zotri, jo. Unë nuk pranoj ta fusë të goja të haroje sa t'jem gjallë. E na plasi p***ka. Na të pas babu Ameri këto thërim me daj se janë mira. Pse qa jam unë, plumb jam unë. I do apo t'jef. E mirë, leri. Ja t'jedi me qik vaj të të bëjmë qefin të dhe që una u anë kome. O, zoti, madh, po pse ashtu i dhe të vajore? Ho, ikse na e shpife e djeve fare. Kafe andë atë arëtulloj mirë. Ja. Rëshjetë që më babo. Baj pesh. Po rëshjetë, ore. Ha, lore, lopati se ti zdi. O, pajtim. Hajde, more, të ngrëm. Po shumë e vështiro, bu qa të beju. Ti, ik bëj shurën. Po e kam bërë, ore. Ja, shë bërë një seta. Ha, muti dhe ti se u doq krepi. Ashtu, këte e të treshti, tre. Ja, që i zishë bërë, si që më shtori. Qarë të ashtë. Zduket edhe ashtë keqë, babo, jo. Qarë të ashtë, një pëqe. Baka e të mirë, ore. Shpjekur në të ranët, është super. Kujdese po të vje vërdala jo bleta, babo, kujdese. A, që ja. Qa kere, të ngri. Në fiskovi. Po, ja të kesh, ja të krepa. Kurë, e vrabi, e vrabi, ne. O, babo. Ore, pol, ore. Bocë e shkatrove, o, babo. O, zotit. Ore, qa do hapje, o, babo, polëre. O, do këtë bërfolete, krepi im. A, ti s***ja të zëgjën. A, u djevësha krepa, ta është për ofisnim. Shumë mirë, thotë o, babo, pse qa këti. Po, qa mirë o gomari mutit, gjen juve a ju apu të zakrau. Po, do t'a bëj këtë vendore, po se bërë i rama, se bërë njeri tjetër, po të fërë. Do bëj një mutë të madhë që ta ashtë ti qysh po ja. Se Shqipëri se bëndo taj. Po tje i flakt për pëdën në la mere me ti unë, vetëm për salën me ndonë. Pse nuk e shikon situatën, pak më fdojnë, mos e shikon si pëdëjës, shqipër si qytetarë.
Pensionin të arriti, mirë qenjen të arriti, qa do me vla? Ik je toti me pensionin ti, 120.000 lega. Ik je to. Vetëm nga zyrat e punës, në janari, në gusht, janë punësuar 20.763 persona. He, shikon që a thotëre, 22.000 vetat punësuar. Të gjitha ta i ka reguluar vetat. Ua! Jam fakte, ore zotri, jam fakte. Kjeno salam. Vdi që për lullin, ore. Në të tregoj unë të. Na, na, qa benëre, na. Ka... Ashtu, qaka. Ku janë ato faktet? Qes po flet me kjo zorzopi? Në arriti pensioni. Po qa benër gjyshi, ke që mendur fare? Ka tregoj unë të, ka që mendur në. Keni që mendur ju. Po mendur pse, qa të bëri televizori? Mos e vri më tjetë ke që babu, akimi para plot. E blej me pensionin tim se mu bë gjitha i. Komunisti mutit. E, këte do të paguaj gjyshi një më një. Po si? Ti do të paguaj, pse? Tope të kolojt, paguaj vetë po deshe. Po me qa ta blej, unë kam 4 vjetë pa punë. Po pse more, a u apë 20.000 vëdhe pune. He, po me qa kapesh, po ishin për të tjera talla. Mua s'me ka ardhura dhe akoma të me fusin punaj. Prece do t'a fusin. Do me reguloj. Po po, do t'bëj drejton. Oh, hu. He, unë nuk mere me. Ja, ku qërë. Hajde që u ikim se kylla i thiti fare. Avashere. Bjej si qire kërpudhës. Se vetëm për prishur jeni ju. Hajde babo, hajde si u katandise. Vjeri me shtis, bjeri. O babo, akoma me nerva ti mo. Qa bëng shumë? O babo, akoma duke e thyër e bere copa, qa bëng? Jore po, dua ti marë qipin. Qipin? E, kanë qip brënda kjo, dua t'ja marë. T'ja vëjnë televizori që kanë të punë. Ore, pia to i lachin se... Se? Në shkatrove jetën. Aha. Nuk rim do të në shpinë tonë, ola. U? Kusht tha të kje shpja jote kjo? E, kusht tha? Po jetoj edhe unë këtu sa për info. Ikele, vagabond. O, do i ki fare nga shpja. Këpot zërkun. Do i the mama shta dis. A, mos, aman. Mirë mamin direk. Do fërë të masha mua. Mos më kjelo. Qake, po kruem. Ore, po më ka qmendura i gjyshjo, bur nuk bën asgjë në shpi. Jam i smur, thot. Mi let gjitha punët mua se jam me i vogli, kupton? Unë stresohem, vetëm hajë dhe ja ku jam katandisur, shiko. Kshu që sot kam vendosur ta balafaqoj. Babo, kur të mbarosh buk do i lash qikenët të lutem shumë? Jo, si lash dot. Po pse nuk i lan dot, ore, babo? Jam shumë plak. Aha, kuptoj. Po, na vendu një lavatrice pastaj. Po, ku varveshuna, jo ka 5 butona, nuk ishtu dot. A, asë këtë se beke dot, e? Po, s'marvesh, është gjermanisht. Po, për t'inderu roba t'inder dot. Po, më dhëm qa poku. Po, babo, po, ti tash i gjithmon këtë pun më bën mua. Ne jetojmë bashk dhe detyrojmë i bëjun të gjitha, ti s'prek asgje me dor. E, vë qartë e mu tash i. Nuk u kam të kam. Po, pse s'ke? Se jam moshe madhe salami mutit. Ore, po të pak të në hithë plera të burkash, nuk mu ta bësh. 10 metra largë e shkoshis, i e dhot. Po nuk e si dhot, mës. E dhja që do e thosht e këte. Qa di një mutë matiti? Ta kam gjetu në zgjidhjen, babo. Qa në zgjidhjo? Ja do shikosh tani. Ue? Do besh ti, babo, ta shi flutur me këte, flutur. Qa rësh, mës? Zdo përtosh me për asë një pun, ja. Qa rësh kjo? Hape shifje vetë. Tara! Të pëlqen, është mbështetëse për pleqë që nuk e cindoto, babo. Po që va prune bua? Po me që ti më thua që je plak e ke vështirësi në e që e zben as je prandaj. Po që ndi bua tjere? Po ti vetu ankove, ola, unë e bëra për të mirë, shiko si esh kjo, 2018-ës. Me goma Pirelli, me timon druri, me kondicioner. Në të shkër qasoj, në të gjithë karot. Babo, pusho, ua! Shkallovë, ore, se të nga vesh plakën. Mua ofendo tjore, muti, thua mua plak. Qa keo, bur, u ofendove ti tani, e? Po kur më thua mua se cidot, jam plak, jam i lodhur. Vetëm zjerë justifikime, s'më ndimon fare të pastroj. Ashtu, e? Do të ndimoj. Po, dua të më ndimosh. Ja, ta drejtoj gjithë. Ore, qa bënoj që mendur. U pastrojnë kjo? Ore, pësho! Qarë do të bëjnoj gjithë tjetë? Mos be asgje, mos be! Jo, të do pastrojnë! Ja, ja të pastrojnë që këtë... që mbleve t'i dhuratë. Ore, po, se më randuar nga klorina, po!
Qysh duket? Lere po të the mama, lere të heqen. A salami mutit. Lere se shmi babo. Gjotoj babo në gjotoj. Mësole më gjera plesh si këto karocat. Po, mirë. Aparat e tensioni, insulina. Mirë. Dreqe shejtan, unë do të tredh. Por este si el gjerë. Do të fus dhe me duart e mja. Nere atëre, ish mash këtu. Ika. Ish mash këtu mut muti. Unë bëj 10 km vrati për dit. Trego mu ati. Ika po të them, ika. Tërmet. Jemi rek, babo. U dale prit fokusi. Ha, jepi. Ve, mirëse erdhët në kuzhinën e babos. Sonte do gatuaj gjerat mira. Qa do gatuaj? Ja të themurti. Una kam bërë një shpike për sa i përket gatimeve. Au. Është një recet me një brumë rethor që jedhim përsi për e djath, mishë dhe salcë të kuqe. Qare, pic, pic do pes. Po jo, nuk është picje kjo. Kjo është qatash. O, qash. Është kribim. I kam shtuar edhe speca jeshile të bachës. Gati! Si pizza mdo kërë! Tani të gatuajm t'i s***nënën! Ta nxjerim Renato me kollin pensiot parakoshën! Babo që ta nxjerim babo jore, salam! Ta nxjerim se ke gjysh bua! Qa po gatuet këtu tani? Nuk kemi edhur plëncin e vici! Qare? Me plënc do e bëj seriosisht? E, me se ta bëj? Po më t'eshe shpifurë! E di a që da thoi e këtë! Po babua do jedhi galina blanka që të marri shi e pule! Qa thot? Kjo perndi, po ti se bëje dot me pulë që në filim. E, po zvajti mëndja tani, po, ko që grurje shë është këta. Epi, kezes. Ja ta api babua ta shosht sa mirë do bëhë. Këshu da nxjerësh Renato në pension ti. Ja. Po kjo do edhur qik me kujdes, do edhur me gramatur se nga cmonë mulqin. Shefi mape, ja. Hoditar. Tani e ka përdisim. Në krau tjetër kemi petu. Po i qetë dorën mo, jo ashtu. Këtu do fusim alvan të ngrohet. Na ke bërë dhe mbërësir, ja. Bravo, bravo. Do mosdo, do mosdo, jam i përgatitur. Pedagogu kuzhinës je. Pasaj duhet dhe në një ëmbël të mbërësoj gjanin. Po aty qa do në tjeresh? Salcën e kuqe. Ah, bravo. Si salca, premio, 1700 lek 4 kilo. Turke. Tani është momenti mi që t'i njësim gjera tjera me tjetër. Jepi, babo. Ashtu. Ja dhe re marim një pirun, nëse jo bëmbir po marë garushtë. Më mirë, he. Ja. Hapi malvan me garushte në pice. Qa benore? Ore, seriosisht e ke halvan në pice, ke qmendur? Po kjo është burim vitaminash, mor salam, ku verveshti? Po që burim vitaminash, ore, qa thua? Vitamin H? Ta ve? E ku keti të vesh mua, po hë? Tani hapi plënci në përgjisi për faqet. Po qik si i djegur e sho, babo, si i thash? Jo, more, jo, e ka vetë që e fshu, kërsa naqin. Aha. Shtoj në djath në bërgju e i zetit. Ne regulove ta. E ka bërtmir djath i si vjetaj. E ka qarë. Po këto qa janë këto, pse lotojur? Kjep të një, mamor, si që janë. Të bëjnë mirë për sytë. E, mirë si të thuashti. Edhe pak spec, djek. Shumë i hodhe, o babo. Jore, pak është. Speci që thua ti ka vitaminën së. Po shumë e re rëndu bë, o babo. E ku një ndani unë së njegjë. As era, as shie, u bënja 2-3 ditë. Nuk e di. Qa thua, pa provo e specin? Ja, Jore, së djek fare. Ore, mos të ka zërë koronit, jo, babo. Se këto simptoma t'i jep. Po të shre koroni, unë as kam dalë, as kam lëvis. Po ti dje ishe të vakje selfiu, që dhe 50 veta the. E po do i veja qartë bëja. I vajte, po nasole koronin duke. I pëqe, mo e qatë trapi se gjengje, babo. Amin. Tani që e futëm gatimin furë, do pres i pëqartë bëja. Me si po pres me thënë drejten, edhe pse s'ma bush i syrin. Si mor, si qarë është bërë, mor, si brekulli, brekulli. Interesante. Maj topi në sreti mua. Urdo. Ore, po kjo tjetra qash kjo? Kjo zbën e kam bërë për vete është me tartufe djanë zvicerian. Shikri. Vari trapin. Ajta ashtë të me alftize, kjo është qësh. E, na bëj në i salat se i kam prerun i kam nërgjit. Ka bëbabua salatë të ja urdo. Ku da bësh? Ja, edhi mlakram e të këtuja. Po jo mbi pizë, ore, qapër. Po da bëj këtua, ku do bëj? 700 pizë, ja domate. Mirë. Domate koshti këto, janë të mira. Ajo, ube që ube, mori muti tani, mere. Edhe qik salt sa përshie. Djathin e bagjo sipër. Po. I zet e ke qarë djathin. Salam, shtro trapezi. Hatë shtro shander dhe ty. Shisi e beri. A, në sytë të merë më qafë. Duke shumë e mirë. Po, po. Ja. Herë si esh, hajë. Qa shi e ka? Nuk e di. O, lenë si po ty të pëlqen, qa ka, ore? Së përqen? Babo, i ku goja, Lenci. E shume shpifur vdeqin ti fiksi mu të qeni. Nga ka provuar aji? Është shpreje, o, pensionist. Eshtë, ore, se s'diqet. Mirë, mirë.
Et provoj një herë këtë tashi se e para na zgjinjeu me thënë të drejtën. Hm? Jo, kjo s'bën, nuk vjet goj. Për e, m'jep një top. M'jep si gaci. Se është për ty, arthem. Do t'ja mëjshim. Por e ty tani nëse nuk të pëlqen, pse nuk e edhë poshti, zotie? Po qështë ta qoj dëm kotën? Por e ta flakës, fare. Por e zotie. Shisi asi, limaksur. Me zor. A, qa je ti, qa je. A, në fyto shabat refili. Da shurbiq kjo ishte gatimi për sonde. Thua i emri se nuk e the. Qa ta ashe ka? Po. Qo kjo? Kendo një tjetër për thënë para se ta mbjullun se ndrite. Dhe se do një recetë, komendoni komend. Kush? Dua recetë, thoni edhe uaj apun. Po, po, se i lam mëndja. Tani e fike atë mutë kamër që ta amno një. Përshëndet i fansat. Ajë du putë babua fort. Bye bye, figure. Edhe njerë këtët fundit. Bye bye. Sot babua do ju mësoj recetën timet preferuar. Ëmrin nuk jam baj më se e kam haruar, po që bëhet me vezë të zjera dhe me kryp. Për këtë duhen 7 kokra vezë të zjera. O, përndi, dhe gjo këtu tani unë këte nuk e fus në kojnë. Do t'ashtë për qëmë birqeni, do t'ashtë dhe do t'përqej. Baj vënë. Ore, nuk e ha do që jam e djetë. Në, në rovë shtopit, në ke vaj 300 kile, zotrote, se jenë në djetë. Atere, miqte mi, kjo është një recetë dietike, bëhet me vezë. Dietike me vezë. Ore, pushotë dhe se po prishe mësionë. Po nuk ka recetë dietike me vezë, qa po thua këshu, le namo burdo, bësh meme në Instagram. Qa gratë? Qa there? Qa thua tjere? Ore, thash Instagram, mo burdo. Do më lesh gatuaj tani, a qa mu ti të bëj? E, mirë. Hëtë pas babua, do të bëj babua toste. Jo, dë gjo këtu. Jo. Ej. Se vëngoj atë. Po qarë vëngoj ti? Si filloj tani. E, qa më vëngoj? Se qonë aty mua beti. Po, më djegin syt. Për kohë tënde nuk e kena veza. Fënda unë. Veza është spektakl, kape qik. Sa të mpik se qik dhe të ashtë direkt. Do vete 10 qik babua. Atë keqe babua ty. Këllufite. Salmira. Spektakl. Do t'a provoj shikore, o salam. Ore mere, a i gaj, a i gaj. A pe gojë. Sa vajti ora? Në shumë të ndirë. Si e blerësh. Do mbarova. E kam kontitu për kohë tënde. Ndalore. Provoj shikore se mbete tjefi. Provoj. Ta vetun pa. Qarke? Do vjen po të fem, do vjen. Të vina një zirë. Jo, ndalore. Ajt po qik babua. Jo. E, se përsh aka, po përbër një cingar në gojë e mandisë. Se i kam duart pis. Herë, salam. Ua, qaftoti. Si si ka ngrirë makina, more. Bo. Babua, o babo. Qa për natyre, hape qik derën. Ore, pse për i për jashtat? Mu thanë të opet. O, babo! Shuptot! Babo! Bilder! Ore, ajde vemi brënda ndezim kaloriferin. Nuk ka kurent brënda. Ska kurent. Jo! Po ti the që i ke paguar qëne që s'ka kurent. E, do meremi me lafene tani u kaftot tu. E, zoti math. Ore, po makina shbër kalkano bur, këtu brënda do ishti. Do ngrish, ore, do vdesesh. Pse se ndes të pakten, të ngrohesh? Ska naft. E po që bëm pastaj këtu kur se ndes? Po sa bjel t'i vogël, ndaj. Po shtot, ore. E ngroh. Po si e ngron? Me por dhe ngroh, more, me seta ngroh. Mirë, mos bërtita, ma. Hajti futemi prënda se të zulit artaku, t'ju lupa. Dhe të keqin, ore. Ky ngroh të kënaq. Po qa thua mo ku të ngroha ju? E, po pse riafër ti? Po se po flasim bashko, burë, si pse riafër? S'ngrothë. Po s'ngrothë, normali. U plaza vape, vdikja. Po, ngroje me qiri gjamboje, po. Ashu, e? E, salami mutis. Ja ta dëfton babu atu i sa ngrojnë qiri. Seriosisht e keti do zjesh fasule në qiri tani? Do vëlloj fasule, are, salam. E ti e ise muro, babo, e ise muro. E tu. E atë kizi me qik tushi. Po, na shpife, o babo. Po ku hajë ta jore, qa... Ja, shi, po vlon. Pse funksionon, thua? Ja, po qanë valë tani, u bë. E, mirë. U bë të keqe babua. E do i ngaq. Ik me atë veremin, ik. Ja, vetë plasin bëta. He, shikon. Ke ka gjerë vetëm lugaj.
në serin e parakaluar ndoqet. E po ik pastaj, zhduku. Jo, vëdori me ty. Jo, papo, papo, prito, papo. Gjëdori ka në. Oh, shuqyr që ram në qetësi edhe, më mirë kështu. E, hajmo, që shtyhet. Na kishte sjell në majtë hundës Shabani. E... Iku o vla kaloja i, iku nga mendoria fare, nuk mbajt në shpi. E, o salam dhe tjetë, prove qik me thënë të drejtë se e ke gjysh, nuk i flitë. Mojti jeme mua, po jeme babon. Qa do bëjmë do një për të ngrenë sot, he? Qa ka vetëm salaturina paska. Ku është mishi, moj? Ku vajti gjithë mishi? Do e kesh ngrenë, o salam. Do e kesh ngrenë, thot, po pse se di unë qa kam ngrenë tani, o. E, po di unë tani qa të themun, unë. U, se kush në ashtë futur në bache. Qa, moj? U, që nga babua. Babua? Si, kart babua. Ku, moj? Ja. A, mor Shaban tërfili që do më fusësh brenda mua ti. O, salam. Pa. Aman të keshin qetsu se do të ngrije diabeti. Qa i thua kësajti, e? Të lutem thiri mëndi se mos nga përshdoj mazi. Skandal do bej. Po, hajde mor këtu më. Kush jeti, o zotri? O zotri, të lutem shumë largohu nga prona ime. Ik. Ku e qete pronën tënde ti, more? Nga hyre, gardhi ishte i mbyllur, nga kalove. E shpyll kjo, shtoke bashkis. Meri ra që të tua dhe shduku me njerë. Ik më ngrizërin mua, futu brënda se për kokë fëmive do të e kjo. Qasë të me që se dhe osh mua. U për bitha jote të më tregosh tokat mua. Po në kjo që këto për 5 minuta. Qa? Këtu do bet ka sa pan zotri, po të dal borgji. Pa ik më na mund më mbjës. Unë për gjisi nuk mbaj zotri nderuar. Për qa do ndodhi më pas, po ta them që tani. Për pas do pishet kjo mishi që ka vënë këtu. Se qa të do? Ore, do largohesh me të mirë ti se që qunjohëm shumë, si e ke halë? Do ikshë? Ore, jenë në prom private, këtu në të qporë nga shpia, që ke të? Ka dash me dorë pas? Ku që japesh ti, ore? U po bëj pikniqe. Se, mos është që e ndaluar? Nuk e ti. E, sësh? E ndaluar është për ty, se jetë e prona ime. Ikshë dalqova me musluk nga koka. Pa, po s'të hodha në gjyxhun ty, o Shaban tërfili, te zonja Eni do shkoj, te zonja Eni! Ka mu që mos vërtat që bëshem pris jetësin. A, u shqetovere, jore, e di qa do bëjun, do marë azilen tani të të marin ata o shte të ngrej zbupfi. Bëna tjeti po unë vete papafingo marë qiften, të jap një bam ty, bam vete se një bam najer, e, u pa kjo pun. Dale, o dale, prik njerë, avashqik, të flasim njerë. U trëmbe, e? Ore, ik se na digjuan të gjithë, nuk bëm gazi lagje, su bëm, nuk bëm nartu prove ore në lagje, ik po të ketë. Po për ndi më ruaj më ndek o kësa minë. Tu të temore, dhe lejtë. Do të lëshoj qenin, ore. Do lëshoj qenin, di palësho e, e që ndot. E që va unë, i guande ashtë dy maqinë. E tjeq vetë, hajde këtu, flak... hajde këtu, posta bëra për të vrim e vrim. Dim, hajde këtu. Dim, qarë ka gjullëret? Babo, jam i gacem për diskutim. E fol. Ka të këtë. O, që në vjeva. O, bë. Hapu të ti. Të shplaf të mortja. Me shplau barku. O, ajo kafeja. Qa benore? Jo me gjithë të afine o burse do bëj peshkun. Ja, të bëj mjerë peshka qenin ti, pasaj peshkun. Papo, erda unë! Ku i ke futur ato kafet, more? Po, qa kere? Si, asë një kafet ta. Qa ka ndodhur? Sështë një pëlcazi. Po, pse bën ka shumë rëmujo, bursa ma ta, qa ke ola? Dua kafe! E, shiko se duhet kesh aty. Ku janë mori rjefësha të mjësë? Ku, marmalatës ajo? Qeto marmalatën, qeto. Ku është kafeja? Po, pse e të shesha të obure haunat e jotë? E, shkëm të tua ti salami mutit, gjove? Babo, së të duroj do të kur je këshu në vrikë, se rëzit. Ashtë u tha gurmazi për një kafe, ore. Po, duro, bur, duro, duro, qi. Qashke, as biskot, as kafe. E, po, këshu është kur je hanga 2 nga 3. Ui, po ti jati ke ke kafe nuk. Po kjo është turke more avdal, unë e tua ekspreso. Mirë, ashtu është ashtu, si le qik tu. Na më lidhe, zhezheke. Ti e i që mendur, babo. I kor gjendë më merë pensionin mua, më të rish parat. Ore, pensioni do të vinë në shpiske pse vete aty. E tha zoti Rama. Ka një se ti që ka datë pensioni, që se ka prur. Që se ka prur. A vashë o burë prit që ke diti sa pensione ka për që përndaraj. Bjertimi flasik. Mua për të botës, dua pensionit blej kafe. O babo, po bëm buri kësu për 30.000 lek, avasht që tani. Kam punuar 25.000 jetu për ato 30.000 lek, ore. Po, ke bërnamin ti, po. Këta është internet këtë? Pore. O e ti raba, babua jam o të fuqa dhe të fuqa. Dale të fokusoj pak. Atë pensionit ti, se më bëm vaki. Edhe e bërë viza se do të dhja ty ku je, do të athyoj pjatën kokë. More vesh, djemë parat, mbush barkun. Do të ajkjo, lëndzat.
Baba, do më ndimosht pastroj salonin pakte. Baba, do më ndimosht pastroj salonin pakte. Ik salonin mutin. Avashere. Ti për jashta. Ik mos ta shokoj. Avashere, antore qyri në burë. Për jashta. Ik. Ești de băsoi. Ce-a venit, babo? Ca de fec steca. Ști fare, babo, au muci. E, ce ții? Mă știu și drumul. Ca de babo în tine. Și vede. Ia-te de așa. O, băi, cap. Ele e, practic. Steca me gealb, steca. Here. Muiți. Ușa salami muci. E, poți să-i ceave exa era de doi ceai vet. Care tu e, trebuie să ai vârteta. Mier, mier. Lere, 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 se se shpertu de sport. Nuk bë steka jo. O qa Shaban, s'il t'i bje njerun. Pa t'i që di. Ja t'a provojmë. Jepi t'i o muci se babu ash me artrit vla, i tri dhe leqet. Je, ku ka në zubilar do ju bin ma që me luk, po. Bjej. E shikonë. Se shuqano, t'y gur lëvize. Po më mirë se ty ishte o babu, pse, qa ke për të thënë. Apo do të vëmë do i lek, tu ta lozi me lek, he, si pura. Po jo, plak, jo, qa lekës. Si, me spondë. O, babo, po e ka një shiradhënë, jo nënta. Babo, as di fare. Ishte. Si qa bënë. Mos për falore. Po i humbe të gjitha, o, babo. E kave aty që vëri këtu në bazveshit. Kave sa butë, papë, ja, kështu lozët. E humbe të umë dvula. Kave, babo, tani. Jeti, babo, shazirë. I ke shumirë. Ty sot, op. Ti si e për bilardo, je për domino, o, babo. Babo, me një del muqi, e ta dish. Po, të dali tope dhe mija. Aje, beri ti. Opa, bra, ishe, ishe. Ne, mori. Ore, që puk. Te se ne ma dhe tete djefësa soj. Ju që mendur je. I gareve këtë loj lesi. O, babo, po që punke me steke në bure si muqi. I gareve ka të vjerë mund pilar të rivereve ju bualej. Babo, e ke parë këtë loje në reti? Jo, se ka parë, qa loje se? E, është e 2012, quet e Flappy Birds, jo Angry Birds. Pa? Ja, e pëcek këshu me gisht, si, si. E fluturon, kalon tubat. He, u dojgje. U dojgja unë, po provoj ti njërë, he. Ideja është të kalosh me su luqeve pa i cingur, se vrijesh. Ashtu, e moravesh, ja. Ashtu, kaloj të pari. Si, si, si fluturon kush kuqi, su ku kokë. Ska gjë, se ere parë, he. He, u. Pse i ratë fikë të salam? Që e gjeti? Po duhet ashtu për që ta mbash në ajerë, burë, si gruan. E marvesh. O, i vonuar. Ure, do këtë difekt zogu se s'ka buci. Urdo, e zogu. Ashtu. E zogu. Shumir, shumir, futu, futu, futu. A, pa, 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 pa. E, po pas ke durim për të loqë. Qepe buqen. Bravo. Muqë me bëri për cingare. Po në dore ke cingari nëri. Rise tani a gjitha kleçkën. O, pa, he. Jepi, miri e, po e cën mirë, gogjami. Op, aaa. Ikë të qilja qaj. O, shi si e bere muri, në buala. Ja. Nuk di o, nuk di fare ti, lere, ta bëj unë njerë. Ta provoj njerë unë. O, babo. O, babo. Babo. Ure. O, babo. Heshtë mërë bëllë e buqen me lërë të lësë. Hajde, hez zogu, hez, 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 më! Opa, opa, s'ke pun me këte! Jo, s'ta ka fajn kjo! Fap, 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 fap! He, gjistose, gjistose, gjistose! Lëshoj e serdi, lëshoj, lëshoj! Ere, ma tu, fe, fute brenda, qa bën këshu? Qare shkaloj, more! Më shkaloj! Miro, mirë, shiko këtu, shiko si be! Tak, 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 meritem, tak, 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 tak! Ere se kisha giti me gjalp, shiko, shiko. Djerba mua. Mos me shtyo pun. Po lere o pun tani. Djerba mua t'lo gjyshi. Po e da da ime tani, ma lere mua. Qo e se ka pa pua mort. Ua, si kalamapen, si qilmi ben. Ja, meritu, meritu. Takatak, takatak, takatak. Ua, që me uli pinakën fare me shkalovin atrut. Po ti i vonuar o pun tani. Lere, bol, bol se unë e vrikote. Bol, lere. Ja, op, op. Babo, lere më mirë, lere më mirë, lere o lere. Tu, si le se do bësh doj zaraki. Bol, më cingrisë e në vesh. Po lere se shesh për ty o babo tani. Ti, ja, ja, u do gje prap. E, si le ta fikë që këtë se ndihë. Nak tu, s'ke puli që dorën. Nësë gjyshi. Uuu, më lojti trurin. O, do t'ja i në gjë. Prit, prit, prit. Jo këtë se me ka sjeltesja. Jo këtë trutin. Po virë, ty e atë karigen. Jepi drejtim, vla. Ama e kam leje në gjëpë. Kush? Atë që vjazoj. Ashtu, jepi. Nëzire, nëzire i natin. Nëzire dufin, babo. Shpje, këmë të mojti. Ashtu, këtë vja, kujdes, kujdes, më zirite.
Ah, të lumë, tajte, e tëre. Jo, tale, ga me qik. Të djesha. Mirë, tjetë, urna. Ashtë, okej, bravo. Je më mirë. Si më mirë jam. Bëjmë që lirove, eh. Ashtu, duke shmejtë që du. Hajte. Do të të bëj një kafe, qa do? Bjerë zogre kurvës. Ska gjera i këndodhi njërë. Lojër se më është realitet. Po, po. Ja. Hop. Hop, hop, hop. Po, e në matë keqen. Një sekund lutem se ka qik duf. Mirë. Për zjerë. Okej. Ashtu. Uf, shpetoj tabletë. Me doa se kësha zjerë, po. Kam bete e këtë. Gjire për jashtë, më mirë. Ti që energi negative për jashtë a shpis. Ashtu, me ku vete, ore? Do iki, zire me ato të shesë. Ore, jenë vete, mo. Të njësha me lanë që me pute në këto ziklete. E, gjo këtu, të qarë do logje që do ndonë sot, do në bashkë ti përgjeqësi. Ore, vesh. Ore, që a thua, o burtani, që do besh? Ua, iku kjo, dale, dale, mos le vishë. O, babo, bere qik të peja. Që do besh, ore, që a kërë plan të besh, kalove. E, ndalo aty se ke stop, ke stop aty, babo. Si, sa ke që futë. Qa bën, ore, qa bën. Kam një lajmë mirë. Me babua ka qetur nuse. Më erdi dita edhe mua, më erdi. Qësi një mira? E, rini në shpi u beqarët, bjejni me dorë tërë ditër. Me tipin që ka babua nuk ka për të zgjatur shumë kjo lidhje. Maksimumi nja tre dite dhe do të danë pastaj, do kërca si sheri keq pare. Ja ullut pas babua të bëjnusja në i kafe. Eh? Do ullet i këtu apo andeja? Ja, pështet du atë lë. Po qarë bëhet më të pas babua? Po i që? Sa para do edhësh? Qa para shte edhe? Po janë fijuar uno. Po mire dhe. Po që është dhe va përsh qokën mu ati? Haroje. Po nuse, vjotësa. Hajde moj, që kështë kryqin tim. Që shë ngrisët? Po ti me faturisten e dritave i martuar. Dashurive që këtë pash. Po pas keqen i rezikëshe, mare. Do vos do. Si e të keqen në nëve. Gjo këvare, salam. Po që të pëlqeu të babua njerë. Qarë të tjore që qimë qësë. Po më gjevë mua ti ku shjava po jo. E disa e mba një radhë dhe pëmrat për mua. Që këtu e zokë zjore, salam. Dakor, kujdes kur blet. Heo, am shori madh. Po do vos do. Pse qysh? Po shqyqyro dhe të ka ndryshuar qerja, ki qeshur, e? Po dashuria të që vjallë. Të ka bërë dashuria njeri pozitiv, babo, më pëlqen shumë. E, po babua ka tjeja se nuk është gurore. Avo jo, boj. Këti meritat, zonja vjolësa. E, di, e, di. Më, përse na duaj portmandoja neve, pa ma dëfto. I bërë lekt konfesata, moj. Qa lekt? Lekt e mija. Nuk po unë i pleva me pensionin tim ato. Po pensionin tëm dhe kem vinë bashkë, fëj. I bërë e farat rushe kumbla. Na falimentove. O, baba, po që qo, o, mur. Ere, foti salam i vutit. Po që atë e themo, baba, ajo s'kafa e shkreta. Po ajo të lanë të dronë të gatuan. Qisa të mira. Qa gatuan, mërë, këto mutra. Po që a bënë këshu, o, baba, pëse e hodhër. Vetëm tosta, kam një avë padaljash në këto mutra të tata. Mua më pëlqenjë. E vë hajë, po pëlqenjë. Baba, bërë e gabim që e hodhe bukën pa e puthur, e. Po që të gjithi njërë, pëse si lesh këshu si kafsh. Shumë do, këri, një pëqe. Qyqa. Ti zbesh, vla. U vërë e ti. Do të vrasë natën në gjumë, do të djekë shpinë të gjove. Jo ti ore, jo, plaka, më falë. Qa bërë ere? E, o thashtë e ishkallë qukë. Komplet iri. Miro, mirë, ikëm ne, qao. Ikni në aletë gomerve vafshi. Po do ikim se qa do bëjmë e ty dorim ne. Ta marat të sanduicin që ngelli. Për jashtë të burdala. Babo! Gëzuar vla, pache dhënjë, gëzuar Shem Valentinin. Qaj aktore? Këto i ke nga unë. Mos ka vdekur gjohë që mas janë lulleti. Iq visysho që vërqeni. Po është fest o buri dhe o dhe Shem Valentini. Plasi trapi mua se Shem Valentini ashe thomaj. Që i duha këto, ti dhjesë në të, po kjo.
Jo, dëgjoni babo këtu. Mos e festoni se Valentinin se është buallik. Është gënjeshtër. Bol shpërndave uretje, shpërnda qik dashuri. Se s'te gjengje. S'me do k***ini pse. Jeni bërë të gjithë ndjeshëm ju kështu. O, lullje se Valentini i dhurata, gjerat bukra, gjiron aliqeni. U djefshit, gjua. Se t'i gjyshit s'ke dashuruar ndo njerë, e? As njerë, kur? E, kjo e super mashtrur se kur e la gjyshja qanë të kështu si të mi. E, se këngjerore salam vivutit. Nuk qava, babo, kishte yrë një dzife në sy. Nare këto të qivja nure. Nare! Nare gjyshe telefon vidi pastrojto. Me që t'ka marë mali. Fas kjo! Mua mali, po t'i ku vete, do vesh të qash, e? Ja, kujtoj gjyshen tani. E, lumadhi ti e. Si, po me trëndafilat shpati njërë. Nise i regulojun këto, pa. Se është problem fare. Kemi të bëj me kafsh këtu në këtë shpi, jo me njerëz. Të ma është mund, të gjo dhe. Mi që mësëz. Ja, një vazo? E! Qa kere se na trembe? E t'ke që bakua, po ju i di s'pravë? Po qa t'bej? Në maj se konta sho që grëndona jo. Në të rrë dhe lullet. Smere me. Meri lullet dhe jepja në njërës, jo mua. Igore pila që t'atë... Me që ku ke ti dashore t'je me rumë. Kam sa t'dua. Biljash! Zdua të dalë. Jash! Nuk dua! E purda dhe kërë. Qa ke tani? E kuptoj dhe gabimin. Gabimin e bere ti. Po këtëre mu ju këtu, këshu e ke lërë, që se ke pastru akome? Pastru e vete, pse qaja mu shërbeton? Po pës traj fulla. Këshu i flitet babo, sore salam. Ndjenja dhe mi shkatrove. Qa fa ju që da plejnë dhe qokolata aty salam i mutit, da! Qa të djefshat? Qa thua ure? Qokolatat. I bleva vetë ura to. Bilek të mi atë gjove. Qa të djefshat, sojnë. E, që shabet kjore? Gjithi atë letrën sipe. Pse e bere këtë gjë, pse? Se këshu më do koke qiloj! Bravo, tregove edukatën e familjes. Ika se floj al pazari. Në djal të vesh, bashk me gonen. Babo, good morning. Se të gjë fsharasin. Qa po ben? Po kërkoj protestat. Qari? Këtë mut dhën të mi protestat. Po pse i ke hequr? Po mos konsumoj nësë janë me orpune. Kur s'flas i heqë. Po doktori ka thënë që duhet i mbash në gojë që të mësohet goja. Ta ndaj vetë në gojë doktori. Qa vete i heqë tani shi i humbi, do bjeri, do thikë, do një gjë. Po babo vetëm probleme shka këto në da. A, do jetë të kjo qamta e aparati. Ishala ti kesh humbur, e ka që po të them. Ishala ti kesh humbur. Do shikosh qa do pësot. Pusho! Fes të djef shasojt. Ja të kja në salami mutit, bëm panikot. Shikir thuaj. Qa po ben aty? Qa, nare! Papo mos, ore ke që me dure prishe o burë. Unë për regulloj ore, se më shtrëngone dhe më djersit dhe qelza. Po qa thua ore, qa thua 3.000 euro protez. Talerojnë qik. O, syrja. Tani duhet jetë fiksja. O, sot i matë. Dë, dje. E, dhe vesh nga blesht ta fasheta, ose persina ta njësit. E, unë së të qoj më të dentistit, ta di. Ta si pyta, po, unë jam usta vetë. A, po, do e ndreqesht. Ja, që dhe këtu. Ore, bej qa të dua shti bej. Qa të duas, qa keti në mëndje, mos dhe qo njeri. Ja, ta të regon babu atë qa kam në mëndje, shi? Bukuri. Jepi, ore, jepi, jepi, s'ka gjë. He, shiko që e djeve. E shikon, nuk që ndrona jo. Bje muti. Jore, po qëne. Rëndo shumë. Do ja eqë ta dhe. Po si do ja eqës dhe më tore, jem lirë. Ose përdor tëra. E po prie bilen pastaj, me që si përdor. U shkull. Ha, tu shkull që në trutit, gjove. Ha, s'ke fajtior, jo kanë fajun. Ashtu, tani e qëndrojnë me e që kanë. Po, po. O, o, qështu bëmir të paj madhi. Vështë të vjesha, namoj se për bërë të sopa. Po, po. Atë vësha, o, po, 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 piku. Qikurate, ka kërdi e miut. Kapi, kapi veringoj tani. Unë e vëngoj atë, more. Atë, ja, këtu të tapet. Jepi, babo. Na. Jepi, jepi, se sup ke për të ngrënë, dërsa të tjesesh. U drejtua. Mishte mi ka marrë tu të klinika e dhurimit, t'i kthej protezat se nuk me qëndrojnë gojë, mi ka bërë dy numura më të më dhejnë. Po më thamë pse që ka të thyera, do t'i them që... U thyën gjatë transportit a kujtë ajtë mënë. U, doktor! Me si që ato i tema fendikojtë, më t'plasi bytha unë e lëpunën që në ashti! Po qa shabam, po ti s'punon këtu fare, ore, qa thua? Qa?
Spuno këtu po. Ue, më pas ka pushuar, o salam. Ta futi o papo. Po mirë, do vëm një konkurs bashk, si dua. Në regull, qa konkursi? Kush bë sandërvishin më të mirë? Po ku diti o babo të bë sandwicha? Po qysh diu, që qarë jam unë, burdala? Po aji e kazanat o babo tani, si, ku do fitosh ti? Do fitojmë se zbën. Mirë, qojmë. Kifesim, haj. Jetë d'akord, maze. D'akord jam. O babo, po të bëjmë unë juria, ti provoj unë sandwichat, Po, salam. Po që ti lajt duar të retë pasre i kam, po ky. Shaban, kështu ja regull atani, po ajde. Miro, mirë. Pastaj, unë pas që po kryuaj e bythën që parë. Po miro, bythën ti me kruajta. O babo, më na flisht tani, të lute, maman. Pasaj, a ne vendo janë. Ska rëndësi, ajde lajt. Miko i kandja. Mi që kësë prusë që kështu se duar. Shtu dhe, gati. Ja, spunon. Hajde tani. Ja, ku e ke bukën. Kush paninua? Hajde. Ja, ta marim, ta bëj këta, ta filmoj edhe salami. Si do t'dali kjo, si do t'dali. Ku e ke kamën? Qare? Thik nore. A, aty është. Dojnë tek e tek me thika. Hajde ta provosh bythën, hajde. Ure, je mirë ti. Mos e shi smur. Jore, jo, ben shakaj. Ja ku që nga. No, gjyshim jep një fletë, lutem. I këtu t'ja tiri, salam, duro. Miro, mirë, që shtaj. Me je bërë si grua shtatë zënë, me je bërë. Ja dhe i qop tjetër. Po milanes do jedhe shfare, ore. Po prita se sbarova. Ja, ty e ke. Ha, ja se nuk i pash, nuk shohëm puti. Ja dhe qik milanes. Ashtu. Ja dhe i qop tjetër. Ur dhe. Këtelim këtu mbi cingar. Qik parizier. Ashtu dhe. I dhe ungarez, Dani, ha. Po, nga Ungarezi pa tjetër, nga Ungaria i bje këtë ti. Ja dhe dy feta pikant. O vlajnë, për është njëri me kur vjetër. Po, ikë morë të qif jam i unë, nuk e shikoj që për konkurs këtu. Po, luar klientve ti. Ja, qik qep të shkërmoqur se të bën mirë për sy, dore. Undaj shë gjam. Qaruam? Po, tërshit, dore, qarove. Ja, ku i ke këtu para. U, po, se shë, janë njëra shumë do gogozharet. O, babo, do qikore, jepi duarve. Më gri u fare. Salt, salt, ja. Ketchup edhe limon. Bravo, babush. Te, si vëdes di gjyshi. I e kështopet gjyshi. Ja, rigoni, bukurik. Qar tjetë tjetër? Piper, po pa tjetër. Ja, të edhin dhe firmën me majonez. Mos i idhë shumë se kam qef. Rizet bën mirë kjo. Ashtu dhe. E, gjashaban, lëviz. Ja, ti bëm dhe soletën. Eu! Keni parë sa të ishë më të mirë se kjore? Ja, do shofim tani. Shishin bënë si ishkathët. Djathi këtu. Shpede shpej. E mure shtrem tëre. Salam, salam tosti. E këtë grisur atë salamin. Mere hitë atë si ku t'janë qëndë. Salmoni. Jo, nuk t'ja thua fare për këtë puti o maze. Gati, pikanti. Ashtu afrove sandërvicitim. Nuk e a salami këtë. Une a e griore që a thua. Pushoti mërti mace, ta futa një mbet prabe dorës. Bo, shisa është qepa si gobi shklete. Po duhet qepa, o shepa, duhet. Hej qërën e salami. Po, ashtu i di u lintë, hë? Qa i mboli shesh. Iko mace e fshi bytën se nuk je për këtë punë. Po, thuaj se gati. Vë, domatja si DVD. E bytë e kri, bore. Jo, e djeve. Iku. Kjo është. Ja, dhe me bugën sipër. Qi si doli, si o pinga të sheros. Krasoj qi. Hajde këtu. Nashti, të dashur viq. Komentoni ku shë sa ndërviqi më i mirë. Komentoni këtu të komentit dhe komentusve. Imi është për qenë, po. Jo, ti është, po, hajde. Sa për qenë korekt. Do ham të një.